Sara Gjordeni ka qenë pasditën e sotme e ftuar në emisionin Ftesë në 5 në Top Channel. Ajo ka folur rreth rikthimit të saj në ekran dhe ka treguar detaje nga jeta e saj personale. Ish-banorja e Big Brother VIP 3 tregoi se projekti televiziv që do e rikthej do të xhiroj momentin e zbulimit të gjinisë së grave në pritje të ëmbël. E pyetur rreth martesës, Sara tregoi se donte të plotësonte dëshirën e bardhit. Për sa i përket besimit, Gjordeni shtoi se janë të dy tolerant dhe as pak ekstremist. Nuk jam konvertuar. Njerëzit e bën pak të madhe duke qenë se jam e pagëzuar, i përkas besimit krishter ortodoks dhe në një farë mënyre e kisha përtitur shumë fort që besimi im është një pjesë e rëndësishme e karakterit dhe identitetit që kam. Një ndër arsyet që e ndjej të detyrueshme të bëj bamirësi është të kthej të mirat që Zoti më jep, e kam si bazë nga feja dhe besimi im. E shpjegova këtë në rrjetet e mia sociale. E urrej të jap shpjegim për çdo gjë që bëj, tha fillimisht Sara. Më pas ajo u shpreh se bardhi kishte shumë të rëndësishme ritin e martesës në xhami dhe ajo donte që t'ia plotësonte këtë dëshirë. Ai edhe pse është besimtar musliman, më lë që unë të ngre pemën e vitit të ri në shtëpi ose të shtroj darkën e Krishtlindjes, tha Sara.